jemi se u kthyet live në Top Channel në EDL. Kinematografia shqiptare është në një krizë të pakalueshme duket. Regjisorët, ata që janë të mëdhenj, nuk po përshtaten me sistemin kapitalist, ndërsa shumë të tjerë nuk lodhen së provuari duke dështuar pothuaj sistematikisht. Në mes të kësaj panorame, në studio do të flasim qetë për filmin. Do të nxisim diskutimin e temave të mëdha si censura, pasioni i madh që patën kineastët për të bërë filma, presioni diktaturës dhe rezistenca, kompromiset e vogla në emër të ndonjë fitore individuale të madhe ose grupore dhe emrat të cilët kanë patur prodhimtari dhe kreativitet. I ftuari im i parë është një emër i rëndësishëm i kinemas shqiptare. Ai është padyshim dhe një nga regjisorët e mi të preferuar, si konsumues i filmit dhe si pëlqyes i tij. Është Kujtim Çashku. Përshëndetje. Kënaqësi. Ajo që më ka bërë përshtypje sa herë që kam patur mundësi të intervistoj regjisor, e kam intervistuar pothuaj pjesën më të madhe të tyre, është një qasje e druajtur e njerëzve që kanë sens organizimi, organizojnë grupe të stërmëdha, ndajnë shapin nga sheqeri, ndikojnë tek aktorët mëdhenj dhe japin për smetën rezultate shumë të mëdha. Çfarë ndodh? Njësisht duke qenë se është të gjithë procesi ndodh për te ekranit, është një proces i qetë, nuk është shumë e ndarje me përpjekje. Është më te për një proces analitik dhe kështu që vetë kuptohet që është një qasje gati-gati në një laborator, të themi karakteresh, ndjenjash, kohësh të ndryshme, kështu që është proces mjaft interesant, gati-gati me një efekt, mund të them, se jo, gati psikoterapik, ndaj vetë të krijuesit, por dhe ndaj veprës që ai krijon, duke menduar që vepra më pas ka jetën e vetë. Të është dukur i keq vendosur, ndoshta në kohë, ndoshta në qasje, diskutimi i bërë për filmat e një periudhe në Shqipëri, do të kishe dashur që këtë diskutim ta kishit bërë ju, të kishit filluar nga ju, është okej që të bëhet? Mendoj që është krejt normale. Mendoj që shoqëritë të cilat fillojnë nisin të paktën të themi momentet e reflektimit. Ne nuk kemi shoqëri reflektive, kështu që efektivisht ajo që e bën të gëzueshme këtë moment është që gradualisht shoqëria po fillon të ngrohet pikpyetje, domethënë të cilat nuk kanë të bëjnë vetëm në kontekstin historik, kanë të bëjnë më shumë me pyetje që kanë me vetveten. Dhe është normale qoftë individët, qoftë edhe vetë shoqëria të arrit, futet në këtë proces, do të thënë që në fund fundit neve kemi patur këtë, do të thënë si popull, kemi mbijetuar, kjo është e vërtet, në shekuj, kemi ruajtur gjuhën, por nuk kemi qënë gjatë shekujve një, të themi, shoqëri, po e të përdor termi shoqëri për të zëvëndësuar fjallën popull, me mundësi reflektimi për vetë vetën. Kështu që procesim duket me mjaft interes. Këndet e ndryshme, po ka qanë me interes, sepse nuk mundet kurse si të, në qofë se arrim të konceptojmë historinë si një proces që nisë me mua, nisë me ty, nisë me ne që jemi në këtë 2017-ën, apo të themi edhe nuk shkojmë më tejtë, të themi çishte, të themi shekulli 19, shekulli 15, se jo thellë, dhe kështu që të kemi edhe mundësinë të dimë se si projektojmë një të ardhme. Pra, refleksioni në vetvete nuk është një tjetër, vetëm se një relat, të themi, mes së shkuarës dhe të ardhmes. Dojmë pa arritur në atë që undoj e quaja shpesher në një koncept të utopisë, edhe distopisë. Çfarë do të thotë, ne jemi në këtë akoma, kishim shumë utopi, edhe kaluam në një lloj distopie. Çfarë do të thotë që në një farë mënyrë ne nuk bëhemi më,
jemi në fund të... Edhe një nihilizëm për çfarë ka ndodhur. Edhe ky është procesi, eksakt, pra, po shkojmë në balanca të ndryshme derisa të arrijmë pozicionin e ekuilibrit. Të kuptojmë se si duhet të projektojmë të ardhmen. Atëre. E jani ta bëjmë një diskutim së bashku edhe për publikun, natyrisht, sidomos për publikun madje. Sidomos për publikun e ri madje. Ta bëjmë diskutimin duke filluar, unë do t'ju tregoj publikut dhe juve natyrisht, filmin tuaj të diplomës. Është realizuar në vitin 1973, unë jam aq kohë në televizion sa të më kujtohet, se kam dëgjuar nga një regjisor teatri, se kur ju keni ardhur nga shkolla, nga Rumania, në qarqet artistike të Tiranës së Shtën, po vjen një njeri që mund të lëviz ujrat, fuqishëm ujrat e kinematografisë shqiptare të momentit. Sot, unë mendoj që ai ka patur të drejtë. Filmi është titulluar Çakallët, ju e keni pasur kontaktin vonë, nuk e dini çfarë fati kishte patur. Ne o ta shohim të dashur teleshikues dhe pastaj pyetja ime do të e pra, edhe pse ndoshta ju nuk e prisni. Pyetja ime e parë ka të bëjë me censurën, se si vjen ajo kur je fare i ri dhe mua do më interesoj shumë nga zyqashku të di se si është realizuar ajo, në që mënyrë që shpeshherë është e butë, ose e nisur dhe nga qasje miqësore, shpeshherë për të mbrojtur vetën, por edhe tjetrin, në një proces jashtëzakonisht të vështirë. Shohim pjesën filmike. Kenari ul si regjia. Po, dhe si ishte ky ballafaqim me këtë fjalë që sot përdoret shumë, në atë kohë, në atë moment, në lidhje me këtë prodhim personal? Pra, të flasim për një film që kam qenë në moshën 22-23 vjeç, edhe natyrisht në titrat e parë të filmit thuaj që ngjarjet zhvillohen në një vend imagjinar. Po dua ta lidh me një gjë që është akoma më rëndësi paralel me këtë të si shtatit të cenzurës. Në fakt unë quaja këtë film të xhiruar në vitin 73 si një gjë të vdekur, do, siç vdes një gjë që filmi kishte mbetur nëpër arkivat e Bukureshtit dhe kështu që nuk mendoja kurrë se pas 35 vjetëve mund të ngjallë një vdekur. Edhe të vinte, të thoshte, ej, shiko që më ke bërë. Edhe unë të kisha, do më thëmë, një loj dialogu me të. Dhe në fakt, befasimi ishte që më bëri mua të kuptoj njëherë që se që ndodhte me mua, vetë si person, sepse duke qenë se më vinte pra në një moshë që unë isha 55 vjeç kur më ka ardhur, për herë të parë nga një ish studenti, studionte dhe në arkivat e Bukureshtit e gjeti këtë film. Unë në atë kohë sapo kisha mbaruar Syrin Magjik, që është një koproduksion me Gjermane, dhe kuptova që unë po bëja të njëjtin film në fakt, atë që kisha bërë 23 vjeç, po e bëja edhe në moshën 55 vjeç, sepse filmi kishte të bënte me manipulimin e mediave. Do të thënë një 23 vjeçar që ngrinte një lloj pikpyetje të madhe me mënyrën se si media arrin të bombardoj në një farë mënyre procesin e të menduarit. Të është një shoqërie, të një individi, apo të
madje, madje, sot në një plan më global, në një gjë akoma dhe më interes dhe kjo, është që në fund-fundisht edhe tema që bëra në filmin Syri Magjik, pra, do vetëm gati-gati, unë kisha po të njëjtin fill të shqetësimit që kisha unë si person ndaj fuqisë mediatike. Neve jemi në një media, ju do thoni, po si ka mundësi, ju kritikoni një media duke qënë këtu në këtë media dhe keni të drejtën të ngrini një problematik të tilë, po unë mendoj që në fund-fundit një media ka dhe këtë funksionave, që ti shërbej në një farë mënyre autoanalize. Shoqërisë, pse jo, të reflektoj dhe ajo mbi vetë vetën. Sepse si që dini, media është aktualisht në një gjendje krize në marë botën, në kuptimin e gjithë sistemit të formimit, informimit dhe komunikimit. Po të vim tek elementi cenzurës, ju thatë, që mos ta neglizhojmë dhe këtë, në fakt, unë isha gati-gati një njeri naiv, total, vija nga një shoqëri të krejtësisht e izoluar, dhe madje dhe fjallën cenzurë dhe gjohë për herë të parë atje, dhe pse isha në një vënd, apo jo totalitar, vija nga një shoqëri totalitare në një shoqëri të themi gjysëm totalitare, mund të themë, si që ishte në atë kohë Rumania. Dhe efektivisht, pedagogët më thanë mua, shiko, duhet të shkruash atje që në gjarët e këti filmi zhvillohet në një vënd imaginar, dhe unë nuk po e kuptoja, i thash, po pse unë e kam gjiruar filmin këtu, për se u dashka të vë këtë loj, dhe ndjeva një loj gjë e të heshtur, që asa to nuk më thonin mua gjë, po dhe unë nuk më të thoja më shumë se sa aq, se nga njëherë kupton është një dialog i heshtur që kryojnë njerëzit me veten e tyre, dhe arrita të kuptoj që ato në fakt kishin gjetur një mënyrë në pamjen që unë e realizova më vonë, i projektova pedagogës si cenzuar të mi, dhe nga ana tjetër më vonë kuptova, apo jo sigur këto pedagog më kishin ruajtur mua nga një gjë që e konsideronin ato të rrezikshme për veten dhe për ty. Edhe për mua, sepse në fund fundit filmi do vinte në Shqipëri. Dhe një gjë e tillë që ngritej një pikë pyetje të medias si efekt manipulator mbi mendjet e njerëzve, do vetëm do të krijonte një shqetësim edhe në Shqipëri. Madje kisha bërë dhe filma të tjerë dhe më kujtohet që sa do që vetëm emrin kam kujtim kështu, po doja kam të ndë krasës të gjë, duhet të ruemi nga këto mundësit e mija për të treguar, për të reminiscenca, për të ardhur në nga ishte njerë, por ajo që ka rëndësi është kjo, do me thënë që unë kuptova këtë që në fund fundit edhe qoftë edhe përdorimi i termit cenzur kryon një efekt për te i saj. Ashtu si kurse mendoj unë, dhe efekti propagandë ka në vetë vete elementet e antipropagandës. Dhe efektet të quajtura ideologji, apo jo, kanë efektet e kundra ideologjive. Do edhe në këtë rast, shpesher mendjet, si shtot kadareja të mençurit, flënë tok e tok, edhe të fjeturit e mediokrit, tok e tok nga në atjetë, më fani se nuk e kam cituar eksakt. Perifrazuar saktësisht. Por duhet të themi paga shumë në këtë konsiston. Do edhe në ka shtigje gjithmonë që njeriu të ruaj deri në fund elementin e lirisë të ti. Qofte edhe në formën, si shtot në të njëtën ko, ju suvrioni që edhe pas i vuajti një jetë të tërë në burgjet e komunizmit, dhe kur i bëja pyetjen si ka mundësi ju një mendje erudite, dhe a im tha që unë dhe atë në burg kam qenë i lirë, dhe sepse unë di që edhe për të vdekur, di të vdes i lirë. Kështu që kjo është një gjë jashtëzakonshme për të kuptuar betejën që kemi në kohë të ndryshme, në ideologji të ndryshme, në epoka të ndryshme, për secilin nga ne. Liria ka një çmim për këdo, qoftë edhe brenda një familje. Përfitoj nga rasti për të shkuar në një tjetër pikë takimi me kineman tuaj në këtë rast. Dhe në vitin 1979, është realizuar një nga filmat më të diskutuar në Shqipëri. Ju keni qenë bashkë regjizor me Piro Milkanin. Shohim fillimisht pjesën filmike, sepse pastaj kam shumë dëshirë që të bëj një pyetje në raport me çfarë mund të pranoj për të shpëtuar një gjë të madhe, si mund të shihej ndryshe, duke prezentuar një gjë që teknikisht do të duhet të kuptohej nga të gjithë në një formë caktuar. Një lloj përplasjeje në të njëjtën kohë që një vepër çuditërisht të qëndronte në këmbë. Shohim pjesën filmike. Mm-hmm.
Askush nuk të kupton në këtë mbëtir. Sergej Ivanovich, seriozisht e keni? Që më shikon ashtu, Sergej? Jelena Mihajlovna. Ju që bëni këtu? Që punë bëni ju në këtë ferë? Vëndi ju është largë që këndej. Shumë largë. Largoni këtej sa nuk është bon. Tragedinë kemi në këmbët tona. Si nuk e shikojmë vallë? Së shpeti ne do të shqyem njëri tjetrin këtu. Si oktopodët. O, Zotë. Zdo të roposemi në këtë vëndë. Do ta marr vesh njëri se ç'njall. Dhe të mendosh që Timo nuk u lejoa që të xhironte brenda bazës së Pashalimanit. Vepra e Kadares është e madhe, sot diskutohet fort, padyshim që është diktatori brenda, po në anën tjetër filmi është padyshim, pa asnjë dyshim, filmi është modern edhe për kohën. Pra ka përplasje shumë të forta. Ma do mendja, regjizori o regjisorët në raport me atë që po ndodhte atë çast ose ndoshta siç e shohin atë që ndodhte atë çast sot, është kështu? Pra flasim për Kadaren, i cili është një mendje për tej kohës që ai ka jetuar dhe jeton dhe për tej epokave. Çfarë thotë në këtë rast autori shpeshherë përdor një regjim apo një epokë si një pretekst për të thënë gjërat të cilat ai dëshiron të thotë. Madje edhe këto antagonizmat të quajtura brenda për brenda, qoftë shoqërisë ose shoqërisë me pjesë tjera të botës, janë pretekste për një autor. Kështu që duhet të kuptojmë dhe mos bëjmë analizat sikurse përpiqemi sot të interpretojmë një vepër arti. Pra në këtë rast mendoj që Kadareja është fuqishëm, është futur tek një diktator që përpiqej pas ngjarjeve çekiste të shpëtonte kokën e tij dhe në të njëjtën kohë një popull i cili shkëputej nga traktati i Varshavës dhe nga ajo e quajtura bota, si thua, në qoftë pa një, si thua, dua të mos keq kuptohem, por bota slave, e cila do të thënë kishte një ndjesi panslavizmi brenda gjithë asaj që quhej pas luftës së dytë botërore, filloi të ngjallëronte gjithë elementet vet ekspansiv. Kështu që në këtë drejtim divorci që bënte shoqëria shqiptare me këtë pjesë të botës për mua është një projeksion nga më të jashtëzakonshmit tek Kadareja. Do të thënë ai kërkonte ta përdorte në këtë rast diktatorin, i cili ishte i detyruar nga Afrika të shkëputej nga Traktati i Varshavës dhe nga ana tjetër autori vetë të diversonte nga pjesa e cila i takonte kësaj Shqipërie, këtyre shqiptarëve, të cilët në historikun e tyre nuk kishin lidhje të drejtë për drejta të strukturave shpirtërore, flas me këtë botë. Prandaj them vepra ka aktualitet. Pse ka aktualitet vepra? Sepse ju e dini edhe sot e gjithë ditën apo jo, qëllimet që janë luftra në Siri ka kryesisht domethënë dominimin prapë të një baze të fuqishme ushtarake atje, do me thënë, të një forme tjetër, do me thënë, për të ruajtur, dhe, si thuash, gjithë me zdeun. Dhe kontekstet ndryshojnë, si ndërsa disa elemente janë të gjithmonë. Ashtu sikur se me Krimen e plot. Kështu që në këtë drejtim duhet jemi shumë të kujdesshëm, sepse unë mendoj që nuk i vlejnë veprave të artit, analizat që bëhen në thjeshtë në i këndvështrim të mirë fillt të ngusht politik, duke e nxjerë jashtë kontekstit të funksionoj që ka një vepër arti.
Domethënë nuk po flasim për gjëra të tjera, për shembull, ne sapo pam një ekstrakt vogël atje, po unë kam thënë që Katareja është një rënus, ka qenë një rënus i regjimit. Shpeshherë rënimet e regjimit kanë ardhur jo vetëm nga njerëzit sakrifikuan në mënyrë të jashtëzakonshme, u burgosën, u torturuan, lanë jetrat e tyre nëpër burgje, por mendoj që dhe kjo formë e regjimit i cili, si thua, ndjente që fashitja që i vinte nga vet brenda për brenda vet sistemit ka qenë shumë e fuqishme. Ju e shikoni, qoftë edhe nganjëherë duke përdorur gjuhën e autorit, mund ta çojë gjuhën tek ato që quhen në pikpamje të asaj bardhezisë si personazhe negativ, po në fakt të gjithë ajo që do të vdesim në këtë humtir dhe zot marr vesh askush, janë po kaq të vlefshëm dhe ne harrojmë që ato i tha një rus apo i tha një shqiptar apo dhe nganjëherë do të thonë dhe ne haruam që i tham atëre, domethënë në vitin 79. Domethënë nganjëherë mbeten konceptet më të rëndësishme se sa termi i fjalës, sepse fjala ka fuqinë të kapërcej përtej saj duke patur një kuptim që neve shpeshherë përpiqemi apo jo ta identifikojmë vetëm me një kuptim caktuar të fjalës, ashtu sikurse dhe imazhi. Në këtë rast kemi të bëjmë me një imazh i cili edhe pse duket që është tek një inxhinier rus apo jo, na përket apo s'na përket, e themi apo nuk e themi, por kur thot dikush që zbëhet më ky vend, domethënë un them po prap, është një edhi karakter që thotë çdo vdesim këtu. Po, dhe si pikpami, është pikpami universale. Nuk bëhet ky vend, e thotë dhe njëri në Indi, e thotë në njëri në Pakistan, ose kur mërzitet shumë për Trumpin, ndoshta e thotë dhe një njëri më në zemër të Washingtonit, për shembull, dhe kemi dëgjuar. Për sa i përket kësaj të Timos, vërtet është për të thënë, domethënë që në një fakt, në një farë mënyre, domethënë vetë Timo, i cili është një aktor brillant me një lloj sensibiliteti dhe një lloj, si thua, nga aktorët që unë çmoj për kapacitetin intelektual të tij, se ka gjithë formën e elaborimit mendimit në një sens disi më sintetik, ka format të cilat ai gëzon një kod caktuar estetik. Dhe kështu që vetvetiu kur u ndodh përpara faktit që nuk lejoje se quhej si me një biografi të asaj kohe të keqe, por paradoksi ishte që ai mund luan në një rol partizani dhe nuk mund futej të luan në një rol negativ brenda një baze ushtarake. Domethënë një kohë absurde që jep inspirime për artistët. Domethënë shpesh herë mos harrojmë që qoftë dhe koha jonë, po e them këtë në mënyrë cinike, domethënë duhet të kuptojmë një gjë. Kaç mendurit e vetë të ngjashme me absolutisht për artistin çdo kohë, domethënë unë u inspirova për të bërë syrin magjik nga 97-a, ngjarjet e 97-s, të cilat i pashë në një kontekst krejtësisht tjetër, dhe kur them të gjë, do thuash po mirë, ka një rrezik, domethënë da vin kështu patologji kolektive prap që neve na pushtojnë viruse, po, saktuara. Po dhe përgjigja jote kanë përshtypjen në shpa? Përgjigja është, neve shpeshherë, domethënë kemi të drejtë të bëjmë pyetje të rëndësishme si artistë, dhe është më mirë që mos të marrim pozicione që ne japim përgjigje. Por gjithmonë artisti duhet falendëruar për faktin që shpeshherë ose shkrimtari ose piktori, gjithkush i ngrë pyetje shoqërisë. Dhe kjo është pse është vlera e tij e pamohueshme në çdo kohë dhe prandaj nuk është braktisur që nga historia e artit antik dhe deri më sot, që njerëzit ta zgjidhnin artin si një shok besnik, si një bashkëudhëtar të pandashëm të jetës tyre. Ne nuk ju lëmë në një farë mënyre si ti bëni eksperimentet me veten tuaj, po ju krijojmë një botë apo jo, e cila në një farë mënyre thua përse ka mund të drejtë ta eksperimentoj një jetë shkurtër timen me memorinë e milionave personazheve, karaktereve që ka shndruar bota e artit sot, një patrimon të jashtëzakonshëm që na pasuron shpirtin dhe mendjen tonë. Kalojmë në një tjetër moment. Dhe viti 80 ishte një vit jashtëzakonisht i vështirë. Do të thënë, ishte një nga, është për mua një nga vitet nga pikpamja e shënjimit më të vështira të diktaturës 50 vjeçare në Shqipëri. Kulmoi për nga çmenduria me 81-shin dhe me vetvrasjen e kryeministrit. Ndërkohë, në atë vit prodhohet pas vdekjes me një rikthim ose me një rielaborim, me një këndvështrim analitik nga Rilindja. Filmi Bardhezi ndalohet plotësisht. Dua të shohim një pjesë dhe pastaj Zoti Çashku. Unë dua ta di saktësisht si u interpretua ndalimi, si u justifikua. Shohim bashkë.
t'i thëmë ka syri, doktor efendi? Me diut, me të sarifit. Po si, zotrot e kërkon t'ja heqesh? Po zbëhet do të ndryshe kjo punë. Unë e kam shpikur këtë metodë. Të dhëmë një dorë, prej, këtë shpëtosh tjetërën. Të dhëmë një këmbë, prej, këtë shpëtosh tjetërën. Shtu bëra edhe me ti me shoqe unë. I dhëmë një natë syri, ja hoqa me njëherë. Edhe sot e kësaj ditë shikon mirë e bukur, sa shikon edhe natën. Të i shkrimo i zonjës e vdekurin e ju, ja le zonjë këtë shkrim. Kadri Roshi, Pavlina Manif, Ndrenika. Nga do këshin thënë sot në shkollat e mendimit, shkollat e komunikimit, me sa, të më thënë, konfiguracioni përdorin termin e huaj subliminal, si me thënë i nëndeshëm, i pamjes, nuk të kujtonë komunizmin. Është shumë, sigur e shkëput dhe e qonë në prodhimet e sot me, si me thënë, kinematografike. Ka që shumë u të merruan, ka që shumë u shqetsuan, dhe pse e si e justifikuan? Unë mendoj që në krimtarin time kam rreth 4-5 filma që janë filma me karakter historik, dhe shpesh herë, do më thëmë përdoret në të gjithë Europë qëndrore dhe lindore, janë përdorë filma të karakterit historik për t'i folur kohës. Kjo ishte njëra arsye, tjetër ishte që ne flasim shumë realizmit socialist, edhe një lojë, shpesh herë, do me të në klasifikimi, dhe kjo është tem vete, po unë nuk e ditë nëse kam kohën për ta elaboruar konceptet dhe... Në basi nërpreje publicitare, të lejoj plotësisht ta elaborosh, po hë për hë ma të rego këtë njarën e... Të flasim të gjëja që edhe sot, edhe gjithë ditën, ne jemi shoqëri bardhëzi, apo jo, shpesh herë, si që dini, kemi këshu të shpallim shumë shpejt armik dhe të bëjmë shumë shpejt mik, do me të në... shpesh dashurojemi shpejt dhe ndahemi shpejt, dhe kështu që kylloj pa mundësie, si tu ashtë për të zgjeruar spektrin, edhe për të arritur jo fenomenin e Adamudit, që të dhëm një sy krije hiqe, dhe këto të gjitha janë, po të thuese në përdiqëmërin tonë, ju e dini sa letë e kemi të shpallim gjërat që ofte në arenën politike, në arenën shoqërore, të deklarojmë gjdo ditë, do vetëm fenomenet karakterit Adamudis, si temi, që me njëherë vim me këtë që... Japim një zgjidhje, heqim një pjesë, dënojmë një pjesë, ose afrojmë një pjesë. Ma dhjo, u bëj një humor, kështë një televizion dha një ditë, dhe më duke do vetëm një akt tjetër pirates, sikur se janë piraterit e televizionet, që po vjedhin gjithë filmat e pas një loj kushti, por pasha tjetë do vetëm një televizion kështë marë Kadri Roshin, edhe për të thënë se sepse një pemë tjetër ishe e kalbur, dhe dilte në të njëtën kohë dhe imajët të përvecësuara, dhe dilin atje dhe thonin që Erioni që të thonde që ta heqim të pemën e kalbur dhe të vëmë të pemën e re, dhe aty thoshte Kadri Roshi të dhëmë një sy krije, do me thënë, ndryshime kontekstesh të kësaj natyre të marrësh veprën, e cila ka një formë, si të thuash, uniteti në vetë vete, ka një lojë, si të thuash, gjëje që përpijet i flasi në gjuhën e vetë, dhe ti nuk ke të drejtë të marrësh dhe tja deformosh gjuhën, do të thotë që është një akt i dënushëm në të gjitha format. Nuk mundet, ose të themi i pensot disko lajme, nuk e di bëni edhe televizioni ju e qëfar bëni kësaj natyre, do vendin, miren vepra, transformojnë në këto format, dhe kjo është
e pa pranushme dhe e ndëshkushme. Do t'i rikthehem, do t'i rikthehem kësajt. Okay. Kemi një diktaturë, jo, nuk ta quaja diktaturë, po është fuqia e madhe e marketingut të sotëm, i cili kushtëzon edhe rrjedhën e programeve televizive. Nga regjia më thonë që ne duhet bëjmë një ndërprerje të shkurtër publicitare, shumë pak minuta, dhe pastaj do ta rimarim eksaktësisht ku e lam, si për të treguar që jemi njerëz që e respektojmë përmbajtjen dhe të thelbin atyre që themi. Bëjmë ndërprerje shumë të shkurtër dhe po bëjmë një rrugëtim, edhe pse nuk ka shumë reminiscenca kujtuese në sensin e qëllimit per se, mjafton që bëhet një analizë, e qetë, e papërtitshme, e autokontrolluar me interesin e madh që ju të mendoni. Ndodh këtu dhe jam shumë i gëzuar për këtë. Shumë shkurt dhe kthehemi prapë. Gëzuar.